Nuk ka fuqi që ta devijoj, ndërsa atë të cilin ai me drejtsinë e vet në humbje e lën, nuk ka fuqi që ta vëzhgoj. Të nderuar besimtar, jemi në ditët e para të muajit në madhështor, muajit në fisnik dhe muajit në të bekuar. Muaji i Ramazanit, në të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala dhe mëshirën e tij mbi krijesat e tij, hap portat e xhenetit dhe mbyll portat e xhehenemit dhe lidh në zinxhir shejtanët e mëdhej që të mos ngacmojnë dhe mos shqetësojnë besimtarët në përmbushjen dhe kryerjen e detyrimeve që ata kanë ndaj Zotit të tyre në këtë muaj të bekuar. Ky muaj madhështor është një mundësi e madhe për besimtarët për të fituar faljen e Zotit të tyre, për të fituar mëshirën e tij, për të fituar kënaqësinë e tij. Është një mirësi e madhe nga ana e Zotit që na dha mundësinë që ne ta përjetojmë edhe një herë këtë muaj madhështor dhe fisnik. Profeti alayhis salam u pyet men khairun nasi, kush është njeriu më i mirë? Fa men tala umruhu wa hasuna amaluhu. Njeriu më i mirë është ai i cili jeton gjatë dhe bën vepra të mira.